Presidenti Ilir Meta kthen për rishqyrtim në kuvend ndryshimet që u bën ligjit koncesioneve më 18 korrika. I thotë se shtyrja me 3 muaj afatit për kufizimin e ofertave të pakërkuara mund të rrisë kostot e buxhetit e bëhet për qëllime klienteliste. Pas 12 vjetësh, Bashkia e Kamzës drejtohet nga socialistët. Rakip Suli është futur në zyrën e tij pas disa orë proteste të mbështetësve të opozitës pas përfundimit të saj dera e bashkisë është hapur me forcë. Suli deklaroi se nuk do të bëjë pastrime politike. Edhe këtë të mërkur, policia ka liruar mbi 2000 metra katror plazhet zaptuara nga privatët në Florë dhe në Durrës. Kreu i Agjencisë Bregdetit thotë se aksioni është i vonuar pasi bashkitë janë sinjalizuar që në qershor. E njëjti sistem që do të zëvendësojë kasat fiskale do të përdoret edhe në shitblerjet mes bizneseve. Zëvendës ministri i financave Elton Haxhi thotë se të gjitha bizneset do të raportojnë shitjet në kohë reale. Skënderbeu do të drejtohet sezonin tjetër nga Ilir Daja. Trajneri është rikthyer kështu pas një viti te klubi që shpalli kampion. Ai nisi sot me një stërvitjen e ekipit. Nesër pritet të bëhet prezantimi ku do të mësohen edhe detajet e kontratës. Me mbroma, mirë se vini në edicionin informativ të lajmeve të televizionit Klan. Është ora 19:30, do të jemi së bashku. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka rikthyer në parlament një tjetër ligj. Bëhet fjalë për ndryshimet që u bën ligjit për koncesionet, i cili kaloi në datën 18 korrik. Në argumentin që presidenti i Republikës ka përdorur, thotë se shtyrja me 3 muaj afatit për kufizimin e ofertave të pakërkuara mundet që të rrisë kostot në buxhet dhe sipas presidentit bëhet për qëllime klienteliste. Ashtu siç kishte paralajmëruar, presidenti Ilir Meta ktheu për rishqyrtim në kuvend një tjetër ligj pas refuzimit për të dekretuar ndryshimet në Kodin Penal. Kreu i shtetit kërkon rishikimin e neneve 17 dhe 18 të ligjit të ri për partneritet publik-privat me argumentin se këto dy nene të propozuara nga ish ministri i financave Arben Ahmetaj shtyn hyrjen në fuqi të kufizimeve që vendosen në dhënien e kontratave koncesionare. Sipas tij, këto dy nene kompromentojnë qëllimin e të gjithë pjesës tjetër të ligjit, pasi krijojnë hapësirën për të prodhuar sërish pasoja dhe qëllime klienteliste. Kontratat koncesionare do të vazhdojnë të jepen pa kufizim për çdo lloj fushe, pasi afati u shty nga data 1 korrik 2019 që ishte planifikuar në datën 1 tetor 2019. Kuvendi, duke shtyr afatin e zbatimit të ligjit, bëhet de facto ligjëruesi praktikave të dyshimta koncesionare dhe hap edhe një herë mundësinë që këto praktika që kanë ngërryer ekonominë e çdo familjeje shqiptare të vijojnë të realizohen pa u penguar edhe për këto 3 muaj të tjerë. Presidenti thotë se shtyrja e afatit për kufizimin e kontratave koncesionare shton rrezikun e rritjes së borxhit publik, nisur nga fakti që deri në datën 1 tetor 2019 mund të paraqiten oferte të reja të pakërkuara. Kreu i shtetit kujton se institucionet financiare ndërkombëtare kanë kërkuar nga qeveria shqiptare në mënyrë eksplicite eliminimin në mënyrë të menjëhershme të ofertave të pakërkuara, si oferta me një kosto të rëndë në ekonominë e vendit. Rakip Suli ka hyrë në Bashkinë e Kamzës, gjithsesi ky moment është shoqëruar me protesta nga ana e mbështetësve të Partisë Demokratike dhe pikërisht për shkak të kësaj situate të krijuar, betimi i tij është bërë në shkollën Ibrahim Rugova. Suli ka deklaruar se gjithsesi ai nuk do të bëjë pastrime politike në administratë. Bashkia Kamës, një bastion i djathtë i kryesuar për 3 mandate radhazi nga demokratët, nga kjo e mërkur do drejtohet nga socialisti Rakip Suli. Ai hyri në zyrë pas përfundimit të protestës së mbështetësve të opozitës, të cilët u larguan me mbylljen e orarit zyrtar të punës. Dera e bashkisë u hap forcërisht nga përkrahas të kryebashkiakut të ri, të cilët shoqëruan me ovacione futjen e Sulit në bashki. Do merrem me ngjyrat, do merrem me hallet dhe problemet të cilat i shqetësojnë nga mjesin e darkë. Ku në këtë bashki fatkeqësisht kanë munguar çdo lloj shërbimi. Në zyrë, fotoja e presidentit Meta ishte hequr nga muri dhe ishte vendosur në një nga raftet. Kjo nuk i shpëtoi syrit të gazetarëve. Fatmirësisht, jemi futur bashkë me ju në media dhe unë vetëm kom lëvizur karrikën dhe këllok të karrikën se më shion më shumë kjo se sa e karrikën që ishte më parë. Më herët për shkak të protestës së mbështetësve të opozitës, konstituimi i Këshillit Bashkiak dhe betimi kryebashkiakut të ri u bën në shkollën Ibrahim Rugova.
Rakip Suli premtoi se me ngjitje në karrigen e të parit të Kamzës nuk do të ketë spastrime politike, por do të fokusohet në projekte që i vinë në përmirësim jetesës së komunitetit. Të martën demokratët bën një kallëzim penal për prefekten e Tiranës, duke e cilësuar në shkelje të ligjit konstituimin e Këshillit. Në kundërpërgjigje, Suzana Jaollari tha se kishte zbatuar ligjin. Nuk mund ta lija pa zbatuar procedurën ligjore për një mbledhje. Gjithçka është bërë sipas procedurës. Disa nga kryebashkiakët e rinj socialistë, të cilët aktualisht e kanë marrë detyrën, janë quajtur si një bandë kriminalësh nga ana e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha. Sipas tij, Rakip Suli i kapur në vjedhje flagrante me tendera dhe qira shtetërore në vend që të largohej si deputet dhe të ndiqej penalisht, promovohet nga Edi Rama. Basha rendit në listën e të inkriminuarve Valdrin Pietrin, Pierin Dreun, Artur Bushin, Dionisiu Merajn, Tërmet Peçin, Valbona Sakon dhe Klement Ndonin. Basha shton se Rama ka uzurpuar të gjitha pushtetet me një bandë kriminalesh dhe hajdutësh që i duen për të vjedhur Shqipërinë. Besnik Muçi ka qenë i pari nga kandidatët i cili është intervistuar për gjykatën kushtetuese. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi pritet që gjatë javës që vjen të bëjë dhe pikëzimin e të gjithë atyre të cilët kanë kandiduar për të shkuar më pas drejt formimit të gjykatës kushtetuese. Këshilli i Emërimeve në Drejtësi ka nisur intervistimin e kandidatëve që kanë aplikuar për gjyqtar në gjykatën kushtetuese. I pari që startoi këtë proces është prokurori i krimeve të rënda Besnik Muçi, i cili një herë ka kandiduar edhe për të qenë pjesë e SPAK. Antarët e ketë të premten do të intervistojnë edhe 5 kandidatët e tjerë: Regleta Panajoti, Arta Vorpsi, Elsa Toska, Fiona Papajorgji dhe Marsida Xhaferllari. Pas përfundimit të intervistimit do të nisë edhe procesin e pikëzimit, i cili pritet të përfundojë brenda muajit gusht. Gjykata kushtetuese do të ketë 9 antar, nga të cilët 3 zgjidhen nga presidenti, 3 nga parlamenti dhe 3 nga gjykata e lartë. Kjo e fundit ka probleme me funksionimin pasi ka mbetur vetëm me 1 antar dhe plotësimi i trupave bëhet me gjyqtarë që caktohen nga Këshilli i Lartë Gjyqësor. Javën e ardhshme pritet të nisë intervistimi edhe i kandidatëve që kanë shprehur dëshirën për të drejtuar Inspektoratin e Lartë të Drejtësisë. Për këtë postë kanë aplikuar Artur Metani, Artur Malaj, Marsida Xhaferllari dhe Eris Hysi. Por ngritja e këtij institucioni është në pikpyetje pasi që gara të legjitimohet duhet të ketë 5 kandidatura. Vetëm një ditë pas grabitjes që ndodhi në një pikë kredish tek zona e Zogut të Zi, televizioni Klan ka arritur që të sigurojë edhe pamjet nga momenti kur ka ndodhur ngjarja. Personi është futur në këtë pikë të dhënies së kredive i maskuar dhe me një veshje si të ishte një punëtor i një firme ndërtime. Personi që shihni në këtë video është autori i grabitjes së pikës së dhënies së kredive të martën pasdite në kryeqytet. Si shihet edhe nga pamjet, ai lëviz qetësisht derisa hyn brenda. Autori mban në kokë një kapele ndërsa në pjesën e fytyrës ka vendosur një maskë për të mos identifikuar. I veshur me kominoshe si ato të punonjësve të ndërtimit dhe me një qese në dorë, ai ka mundur të mos bjerë në sy tek kalimtarët. Kamuflimi duket se e ka shpëtuar edhe nga kamerat e sigurisë pasi policia nuk ka ende një të dyshuar. Ngjarja ka ndodhur mesditën e së martës pranë rreth rrotullimit të Zogut të Zi në kryeqytet. Policia nuk ka ende një shifër zyrtare, por mësohet se shuma e grabitur është rreth 650.000 lekë. Pas ngjarjes në pyetje janë marrë edhe punonjësit e pikës së dhënies së kredive, që kanë treguar se një person nën kërcënimin e armës nuk kishte rrëmbyer shumën e parave, por pa mundur ta identifikonin. 4 efektivët e policisë, të cilët u vranë nga Dritan Dajti në gusht të vitit 2009 janë përkujtuar nga ana e familjarëve, por njëkohësisht edhe nga ish kolegët, ka qenë në zëvendës drejtoria e policisë, e cila ka deklaruar se nuk do të gjendet qetësi derisa të vendoset drejtësi e plotë. 10 vite nga ekzekutimi i 4 punonjësve të policisë gjatë një operacioni për kapjen e Dritan Dajtit, të rënët janë kujtuar në një ceremoni për kujtimore nga familjarë dhe ish kolegët e tyre. Zëvendës drejtoria e policisë, Aida Hajnaj, nuk la pa komentuar odisejnë gjyqësore për autorin e masakrës që u mori jetën, Fatos Xhanit, Kasriot Feskajt, Sajmir Duçkollarit dhe Altin Dizdarit.
Kolegët tanë që tashëm prejen altarin e kombit, u ndan prej nesh nga plumbat e krimit organizuar. Dhe ende sot shpirti tyre nuk gjen paqe deri në dhënien e drejtësisë së merituar për dorën brastare. Shkalla e parë e krimeve të rënda në 2014 e dënoi Dajtin me burgim të përjetshëm për vrasjen e 4 policëve mesditën e 7 Gushtit të 2009-s. Por apeli i krimeve të rënda në janar të këtij viti pranoi gjykimin e shkurtuar për Dajtin, duke e dënuar përfundimisht atë me 25 vite heqje lirie. Këtë vendim prokuroria e ka apeluar në gjykatën e lartë, e cila në kushtet e vakancës nuk e ka shqyrtuar. Deri tani Dajti ka vuajtur gati 10 vite para burgim, të cilat i llogariten 15 vite burgim. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Zeqo ka paralajmëruar se nëse ekonomia e eurozonës do të vijojë që të jetë në rënje dhe nëse në vend do të ketë një shtim të rreziqeve të cilat vijnë si pasojë e krizës politike, atëherë normat e interesit të lekut do të ulen akoma dhe më shumë. Banka e Shqipërisë mund të bëjë sërish një lëvizje lehtësuese në politikën monetare, duke ulur në nivelin 1% normën bazë të interesit të lekut. Alternativën për të vepruar e la të hapur guvernatori Zeqo gjatë një konferencë për shtyp pas mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës, duke ia faturuar këtë mas shtimit të pasigurive në ekonominë vendase dhe forcimit të rreziqeve. Këto rreziqe burojnë si nga ambienti i jashtëm, ku ekonomia e eurozonës shfaqet në ngadalësim të vazhdueshëm, ashtu edhe nga ambienti i brendshëm, ku tensioni politik vazhdon të induktoj pasiguri, përkeqësimi i skenarit bazë apo materializimi i goditjeve të rrezikut mund të kërkojë një rishikim në kënd lehtësues të qëndrimit të politikës monetare në të ardhmen. Kreu i Bankës Qendrore tha se rritja ekonomike përgjatë këtij viti do të jetë ngadalësuar, ndërsa vetë banka ka shtyrë pritshmëritë për rikthimin e inflacionit në objektiv për në fund të vitit të ardhshëm. Informacioni i ri i marrë në analizë tregon një ngadalësim të rritjes ekonomike në gjysmën e parë të vitit dhe një rënje të normës mesatare të inflacionit në tremujorin e dytë. Lidhur me forcimin e lekut në këtë periudhë, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë vlerëson se zhvillimet në kursin e këmbimit kanë ardhur për shkak të rritjes së ofertës së valutës gjatë sezonit turistik. I njëjti sistem i cili do të zëvendësojë kasat fiskale do të përdoret edhe në shitblerjet e bizneseve, është zëvendës ministri i Financave, i cili thotë se bizneset tashmë do të jenë të detyruara që të raportojnë në kohë reale shitjet. Nga 1 janar i vitit të ardhshëm, të gjithë bizneset të cilët kryejnë shitje të mallrave e shërbimeve të qytetarët do të përdorin sistemin e ri të deklarimit të shitjeve, i cili do të raportojë direkt te serveri i tatimeve. Aktualisht bizneset të cilat shesin një mall dhe presin faturën e deklarojnë transaksionin në fund të ditës, çka mund të lërë të hapur mundësinë për të fshehur të ardhurat. Zëvendës ministri i Financave Haxhi thotë se kjo platformë nuk do të ketë asnjë kosto shtesë për biznesin dhe mund të instalohet edhe brenda kasave fiskale që ata përdorin aktualisht. Në momentin që ai do shtypi kasën, çdo biznes, në këtë moment do ndodh transmetimi dhe kjo nuk kërkon veprim të tepërt shtesë nga biznesi, do jetë thjesht një zgjidhje teknologjike që do ofrohet. Platforma e njohur si fiskalizimi do të mbyll fazën e konsultimit me bizneset në shtator, ndërsa do të depozitohet në parlament në tetor, në mënyrë që të lihet kohë strukturave të administratës tatimore që të informojnë ndërmarrjet për mënyrën e përdorimit. Në vitin 2021, kjo platformë do të implementohet edhe për transaksionet që kanë bizneset me njëri tjetrin. Në 2020 do filloj implementimi vetëm për business to customer, për transaksionet me parandor, dhe pastaj në 2021 është parashikuar që të kalojnë të fiskalizohen edhe business to business. Aplikacioni i sistemit të ri do të jetë falas për të gjithë bizneset dhe do të printoj kupon tatimor me të gjithë elementët e sigurisë që do të vërtetojnë se ndërmarrja apo përdor sistemin e ri të fiskalizimit. Dhe në zona turistike vijojnë kontrollet lidhur me mënyrën se si biznesi është duke i deklaruar të ardhurat. Kështu për shembull në për hotele të ndryshme është duke bërë një krahasim lidhur me të ardhurat që deklarohen për tyre, por edhe me ato që ekzistojnë në platformën Booking, kontrolle janë duke u kryer edhe gjatë natës. Strukturat e hetimit tatimor janë duke kryer kontrolle intensive në zona turistike, duke u fokusuar tek hotelet dhe restorantet. Inspektorët po marrin informacione nga platforma Booking për të vërtetuar nëse një subjekt merr të ardhura nga qeradhënia dhe nuk paguan taksa, si dhe po kryen kontrolle të imtësishme lidhur me çmimin e qiras që deklarohet dhe sasinë e dhomave që jepen për pushuesit. Vazhdojnë akoma, gjatë javës që kaloi unë kam bërë 3 bllokime.
subjektet pa regjistruar. Ministre e Financave Anila Denaj u bëri thirrje qytetarëve që të denoncojnë rastet kur bizneset nuk u lëshojnë faturë tatimore, ndërsa njoftoi se ka nisur kontrollet e hoteleve edhe gjatë natës. I kërkojmë të gjithë bizneseve që të heqin dorë nga ekzistenca e kuponave të tjerë. Në çfarëdo lloj gjuhe që të jenë ato fatura, nuk do zvendësojnë kurrë faturën tatimore. Në zonën e Imarës u penalizuan disa restorante të cilat nuk lëshonin kupon dhe vendosnin çmime të ndryshme në faturën që u lëshonin klientëve nga ajo që deklaronin te lista e çmimeve. Më shumë se sa 2 metra katror plazhe të cilat ishin zbatuar në mënyrë të pajlishme janë liruar nga ana e privatëve dhe aktualisht janë kthyer publikut. Bëhet fjalë për plazhe të cilat ndodheshin në Vlorë, por njëkohësisht edhe në Durrës. 12 pronar subjektesh janë proceduar, gjithsesi është bërë ditur se nuk do të ketë edhe dhënie hapësirash për ndërtime kampingjesh pa leje. Lirimi i hapësirave publike në plazhe ka vijuar në Durrës dhe në Vlorë. Këto janë pamjet e aksionit të policisë në Bregdetin e Durrësit, ku 2000 metër katror plazh i zaptuar nga privatët u është kthyer pushuesve. 6 pronar subjektesh u proceduan pasi operonin pa lejen e bashkisë. Për të njëjtën arsye, 6 të tjerë u proceduan në plazhet e Radhimës, Himarës dhe Gjipes. I ashpër me zaptuesit e plazheve është treguar ministri Bledi Çuçi, koordinuesi task force së turizmit për bashkitë e Himarës dhe Sarandës. Të gjithë ata që kanë dalë nga leja, nuk ka as paralajmërim as gjoba hiç. Ti merret dhe mos japësh lejen, ti anullosh lejen. Çuçi kërkoi ndalime dhe për kampingjet e palicencuara në plazhe. Është gjëja që në mënyrë kategorike duhet ndaluar. Për kampingje ka vende të caktuara sepse duhet të ketë disa kushte minimale edhe për të pasur parking. Nuk është pyll edhe mund të shkojë si doj kushdo. Sidomos në plazhe. Masa sipas ministrit do të ndërmerren edhe për ndotjen akustike. Por kreu i Agjencisë së Bregdetit, Ledion Lako, ka deklaruar se ky aksion, i cili është duke u zhvilluar gjatë këtyre ditëve të fundit që takon lirimit të hapësirave publike, është i vonuar. Të vonuar, por të domosdoshme, e cilëson drejtori i Agjencisë Kombëtare të Bregdetit aksionin për lirimin e plazheve publike, teksa bën përgjegjëse të situatës institucionet e pushtetit vendor. Lidhjet e kontratave mes bashkive dhe subjekteve, vrojtuesit e plazheve dhe kushtet mjedisore kanë qenë 3 problemet e dala në pa nga monitorimi i bërë nga kjo agjenci. Prandaj e ngritëm këtë task force që në qershor, pra nga ana e njësive të qeverisë vendore nuk ishin respektuar edhe hapësirat publike, por edhe respektimi apo lidhja e kontratave me subjektet. Lako na njeh edhe me bashkitë më problematike lidhur me masat e ndërmarra për këtë sezon veror. Bashkia e Shkodrës, bashkia e Lezhës, bashkia e Durrësit ka patur probleme, por gjithashtu edhe bashkitë e Jugut. Mund të them që për sa i përket subjekteve të cilët kanë plotësuar kriteret më mirë, kanë qenë subjektet që operojnë në qarkun e Vlorës. Ligji i ri për menaxhimin e vijës bregdetare dhe breg liçenori që pritet të depozitohet në kuvend në muajin shtator, u heq bashkive administrimin e plazheve. Në draft diskutohet edhe krijimi i një ndërmarrje publike në varësinë e pushtetit qendror, sipas modelit malazez. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është rikthyer edhe një herë tjetër debati sa takon racizmit të njerëzve me ngjyrë, kjo pas publikimit të një fotoje aty ku duket një i ri afroamerikan i cili tërhiqet nga ana e policëve me kal. Ka krijuar polemika të shumta kjo foto e shkrepur në Teksas, ku 2 oficerë policie të hipur mbi kuaj tërheqin militar një të ri me ngjyrë, të cilin e kishin arrestuar. Në pamundësi të mbërritjes së një makine të patrullës, oficerët vendosën të tërhiqnin me kal të arrestuarin, por kjo metodë është cilësuar si çnjërzore në rrjetet sociale. E përshtirë dhe e panevojshme, shkruan një nga komentuesit. Pas ngjarjes reagoi Departamenti i Policisë së Teksasit që kërkoi ndjes publike, duke thënë se oficerët patën një vlerësim të ulët të situatës. Në reagim thuhet se do të bëhen ndryshime që ky lloj shoqërimi të ndalohet. Sipas autoriteteve amerikane, metoda e shoqërimit të arrestuarve në këtë mënyrë është e njohur dhe nuk ka lidhje me racizmin. Dhuna e policisë ndaj afroamerikanëve në Shtetet e Bashkuara është ndër temat më të nxehta. Në 10 raste oficerët akuzohen për racizëm dhe se kanë qelluar lehtësisht me armë ndaj njerëzve me ngjyrë. I vrarë në vitin 1934 nga FBI-a John Dillinger kërkohet që të zhvarroset nga ana e familjarëve të cilët pretendojnë se autoritetet kanë fshehur trupin e tij.
85 vjet nga vrasja e armikut publik numër 1 të Shteteve të Bashkuara, John Dillingerit, lejohet zhvarrosja e tij. Departamenti i Shëndetësisë në Indiana pranoi kërkesën e familjarëve të tij, të cilët pretendojnë se trupi që prehet në varrin e gangsterit më të madh të viteve 30 në fakt nuk është i tij. Vendimi i autoriteteve amerikane rikthen vëmendjen tek një prej figurat që ndau opinionin publik gjatë kohës së depresionit të madh në Shtetet e Bashkuara, i cilësuar si Robin Hoodi amerikan që grabiste për të ndihmuar të varfrit. John Dillinger ishte drejtuesi një prej bandave më famkeqe që grabiti më shumë se 20 banka, për një shumë totale prej $300.000, të barazvlefshme me rreth $6 milion sot. Personazhit të tij kushtohet edhe filmi me protagonist Johnny Depp, Armiqt publik. John Dillinger u vra përpara këtij teatri nga FBI në vitin 1934, por sharmi i figurës së tij duket se nuk vdiq me të. Askush nuk e bllokon dot ndërtimin e një teatri të ri. Kjo ka qenë deklarata e cila është bërë nga ana e kryetarit të Bashkisë Tiranës, Erion Velia, gjatë inaugurimit të një këndi lojrash. Pas inspektimit të një këndi lojrash në lagjen e njohur si restorant Durrësi, Erion Velia ritheksoi vendosmërinë e Bashkisë Tiranë për ndërtimin e një teatri të ri. Është koha që qyteti të mendojë për fëmijët që sipas kryebashkiakut meritojnë jo vetëm rrugë sheshe më të mira, por edhe një teatr të ri. Nuk mund t'i themi fëmijëve që ju për nostalgjinë e ca të vjetërve që kanë për tallashin, për shkrepset dhe për algat dhe për populitet e një teatri që është kthyer sot në një karakatin, ju do vazhdoni të shkonin kushte të tilla. Teatri do të bëhet, ky është një angazhim dhe një përkushtim i pazvendësueshëm dhe i panegociueshëm. Kërkesës për referendum për prishjen ose jo të teatrit kombëtar, Velia ju përgjigj. Gjithë ata që kërkojnë një referendum, ne sapo bëm një referendum, datën 30 qershor, edhe në lagje të tilla. Në atë referendum premtuam teatrin, në atë referendum premtuam dhe stolat. Nuk do presim 4 vjet me mbajt premtimet për Tiranën, siç janë teatri, siç është vazhdimi i bulevardit deri në fund, siç është Unaza e Madhe. Sheshi i ri plotëson nevojat e të gjithë grup moshave me module e lodra për fëmijë e hapësirat çlodhëse për të rritur. Të populluar gjatë këtyre ditëve të nxehta të verës nuk janë vetëm plazhet, por njëkohësisht edhe Shëngjergji, një zonë e cila ndodhet në periferitë kryeqytetit. Bruna Cami na sjell reportazhin vim. Rreth 40 kilometra në lindje të Tiranës gjendet Shëngjergji. Ky fshat është kthyer një ndër destinacionet më të preferuara vitet e fundit, jo vetëm për turistët që vinë dhe vizitojnë Tiranën, por edhe për vetë kryeqytetasit. Rrugë për në Shëngjergj kalon mes maleve. Pamja është më gjepsëse. Në disa momente ajo vështirësohet, por mjaft të jesh i vëmendshëm dhe tabelat të paralajmërojnë për rrezikun. Gjelbërimi është ajo që të bie në sy përgjatë gjithë rrugëtimit. Bizneset në këtë zonë janë të vendosura përgjatë lumit, duke ju krijuar kështu mundësi turistëve jo vetëm të shijojnë ushqimin bio, por edhe të provojnë një ditë plazhin në lum. Ka turistë huaj që vinë, po më shumë janë kështu shqiptar, ka shumë. Diela është më ngarkuar, ka shumë që vinë. Mesatarisht 200-300 veta mund vinë, edhe më shumë. Pas që aty ka çadra, ofrohet edhe fjetje, si funksionon këtu një ditë? Më shumë ofrohet për turistët që vinë, që duan të vizitojnë zonën, mund të rinin natë. Këto zonë ofron çdo gjë është bio, të mishi, djathi, turshit, domatja, straveci. Por ajo që tërheq më shumë turistët është ujvara e Shëngjergjit. Makina shkon deri pranë saj. Ujvara e Shëngjergjit është një nga pasuritë natyrore të Tiranës. Deri përpara 6 viteve ajo qëndronte e fshirë këtu mes maleve dhe njihej vetëm nga banorët e zonës, ndërsa sot është kthyer në një destinacion të mirëfill turistik e pajisur edhe me sinjalistik orientuese që të sjell direkt në ujvar. Një pjesë e turistëve nuk i rezistojnë tundimit për t'u larë në ujin e akullt, që vjen direkt nga mali me gropa. Gjithë gyta shërben për faktin e tregimit të vendit. Për sa i përket ujvarës së Shëngjergjit, pjesa dërmuese janë polak, ndërsa është një pjesë e vogël skandinave, norvegjez, suedeze dhe finlandez, dhe pjesa tjetër pastaj ngelet hungarez.
Grupi që shoqërojmë sot është nga pjesa skandinave, edhe janë norvegjes edhe suedez. Hera herës ka grupe 50-60 persona, hera herës 20-30 persona. Ndërsa si sot për shembull janë 12 persona. Për disa qëndrimi në ujvar është i shkurtër, por askush nuk largohet pa shkrepur disa foto të saj. Të largohesh nga freskia që të dhuron ujvara është e vështirë, por rruga e kthimit duket më e lehtë. I vetëm në shtëpi është një nga filmat më ikonik të prodhuar nga ana e Hollywoodit, duket se do të rikthehet në ekranin e madh. I vetëm në shtëpi ishte filmi I cili me një atmosferë festive magjike vendosi 8-vjeçarin Kevin McAllister të vetëm para hajdutëve, duke bërë botën të dashurohej me të. Teksa kanë kaluar 29 vite, Home Alone do të realizohet në një version tjetër për gjeneratën e re. Sipas Daily Mail, kjo gjë bëhet ditur nga shtëpia e madhe e filmave Disney, të cilët kanë menduar të rikthejnë në ekranin e madh një projekt të ri përpunuar. Në interpretimin e Macaulay Culkin, Home Alone pati një version të dytë 2 vite më vonë, I cili tregonte se si Kevin mbeti prap vetëm pasi u fut në një fluturim të gabuar. Me një buxhet prej vetëm $18 milion, I vetëm në shtëpi u kthye për 12 javë në filmin më të shikuar në mbar botën dhe duke grumbulluar fitime që kapën vlerën e $477.5 milion. Lonely Together është kënga më e fundit e Rita Orës, e cila duket se është kthyer në një hit. Ishte shtator 2017 kur Rita Ora publikoi Lonely Together, që do të rezultonte një nga hitet më të mëdha të karrierës së saj. Bashkëpunimin me Avicii, Rita vendosi që ta bënte pjesë të albumit të saj më të fundit Phoenix, si shenjë mirënjohje dhe kujtimit të përjetshëm për DJ-n e njohur. E tashmë 2 vite pas publikimit, Lonely Together ka arritur që të dëgjohet mbi 500 milion herë në platformën Spotify, duke bërë kënga më e dëgjuar e albumit, që Rita publikoi më 23 nëntor të vitit 2018. Kërkon dhar gjithashtu 28 vjeçares çmimin kënga më e mirë ritmike në eventin MTV Video Music Awards 2018. Kemi ardhur në fund, qëndroni më tej me transmetimet tona këtu në Klan.